Pasi gjykata e apelit ju dha vulën dhe pasi Lulzim Basha lajmëroi rekursin që do t'i bëjë vendimit në gjykatën e lartë, kriu i grupit parlamentar të PD-s, Gazmend Bardhi, u kërkon demokratëve të mos i besojnë këto deklarata, por t'i bashkohen të gjithë partisë demokratike për të bërë të mundur fitore në vitin 2025. Edhe them që tani që u mbyll konflikti brenda PD-s, edhe mos besoni këto prallat me rekurs dhe do duhet t'ia shpjegoni edhe demokratëve, edhe ata që s'na janë bashkuar deri tani. Janë demokratë, kanë të njëjtin sakrificë si ju. Kanë bërë të njëjtën përpjekje për fitoren e Partisë Demokratike një lloj si ju. Prandaj dera është shtëpia e tyre, dera është e hapur dhe ata e kanë vendin këtu, jo jashtë kësaj salle. Sekretari i përgjithshëm i PD-s, Flamur Noka, akuzoi Altin Dumanin se nuk ka guxim të hetoj korrupsionin e qeverisë për shkak se është pengi Edi Ramës. Ku është drejtësia? Ku është Altin Dumani? A ju dha shqiptar nga Altin Dumani? Një përgjegjës të gjohë për inceneratorë. A ju dha Dumani? Përgjegjës qëtarëve shqiptarë për atë firmën që i dha bonus 8% një kompanije të inceneratorë që nuk ishte krijuar akoma. Jo, sepse Altin Dumani nuk ka këllë që të luftoj krimin dhe korupcionin. Është ushtari Edi Ramës. Është pengë te Edi Rama dhe te regjimi, dhe ati është caktuar vetëm një detyrë, të luftojë opozitën. Noka kërkoi lirimin e Sali Berishës, ndërsa theksoi se kërkesa e opozitës është qeveria teknike për të siguruar zgjedhje të lira.